Çish inspirosh kur e shkruan një tekst? Po një komercialisht se më bëj. Varet kanë janë. Për shembull në Delinën e kombo diçysh shumë shumë hop hop më ka ardhë, jam kon Prizren, e kam edhe storje këto, po storje gjatë për mishkull. Jam kon Prizren. Me ka autostoda këni. Po, po presi me dha tjetërë dhe shkëm. E kom bo, jam kon Prizren, jam kon kompas dhe... Nja dit atje kom nejt, një dit faktikisht kom nejt atje, jam kon Prizren, jam ka ndodhë zë sen, jam kon... Më ka të drejtë, jam kon me një qikë dhe sa kom dalë për autobuzi, se kom shku me autobus. Rrungës të. Prej të rënjës të, po sa kom dalë për autobuzi, më ka thonë pëse po vesh pantolin ngushta. Edhe e kemi po të po. Për thonë qatë lapë. Po. Edhe ka shumë fjallë që atyre që janë në qatë për ju. Ka njëherë më kapë që ashtë, anë nuk shkruj praktikisht, asë njëherë nuk e marë telefonin me shkruj një reshtë, se dy qyshe i kom si historie të vogla i moj mend gjatë rrugës ose ku jam me shusni, tani kur shkoj shpe, kompletaj, po, e bëj një muzikë, dy qyshe, e kom që ma kujtu një lafe dhëtë me shkruj.